Ledri Vula ka petmat me të dashurin e re. Këngëtari Ledri Vula është padyshim një nga personat më të përfolur në mediat rrosë në Shqiptari. Ai ka qenë në qendër të vëmendjes për shumë kohë pas ndarjes së bujshme nga ish-partnerja e tij, aktoreja e njohur Sara Hoxha, por me sa duket, dhimbjen e ndarjes me Saren ai e ka lënë pas shpine. Reperi i njohur është fotografuar me një vajzë të re bukuroshe gjatë pushimeve në Foli e Marinë me të dashurin e tij të re, e cila quhet Rina Zaiti. Fotoja e publikuar në mediat rrosë tregon çiftin duke shijuar momente romantike pranë detit, ku ata janë të ulur pranë shkëmbinjve të plazhit. Duket se Ledri po shijon një kohë të qetë larg zhurmës dhe angazhimeve të karrierës së tij muzikore. Burimet e sigurta tregojnë se ata ishin gjatë gjithë kohës shumë afër, duke shijuar kohën me njëri tjetrin.